gjithë populli i Kosovës, por përfshirë edhe opozitën dhe përfshirë edhe vetë pozitën në fakt, para zgjedhjeve kanë qenë një zëri dhe kanë pritë që presidenti do të jetë Vjosa Osmani dhe për një mandat të dytë. Lëvizja Vetëvendosje e ndryshoi këtë kurs, e ndryshoi këtë kartë pas zgjedhjeve. U mundua që ta justifikoj përmes një prallë popullore, siç vazhdon edhe tash. Që jo ne nuk i kishim votat, nuk kishim mundësi, na bllokoi opozita, dhe deri vonë thoshin përfshi edhe kandidatin për president zotin Konjufsa, që thonë po të vi Vjosa Osmani kandidate edhe unë do t'ja jap votën, pa deklaru edhe ai personalisht. Pra që të gjithë deklaronin që do t'ja jepnin votën, por ndërkohë që nuk e propozonin dhe nuk e mbështesnin për një mandat të dytë, dhe pastaj u mor vesh nga vetë presidenti Osmani që në prapaskena ju ishte kumtuar që nuk do të bëhesh president dhe nuk ke përkrahjen e lëvizjes Vetëvendosje, ndërkohë që publiku t'i tregonin që po nis në sjellin të tjerë, se po të na sjellin do të ketë përkrahjen tonë. Dhe sikur bën një lojë që populli e kupton edhe e gjykon, dhe unë besoj që këtë do ta ndëshkoj. Në zgjedhjet e 7 qershorit do ta ndëshkoj dhe do ta ndëshkoj rënd, sepse nuk kishim nevojë edhe për këtë dramë politike kaq të madhe dhe por siç duket, ndoshta do të jetë mirë për demokracinë, sepse do të fitojë demokracia në fund. E qartë. E përmendët deklaratat